Përshëndetje të gjithëve. Jam këtu përpara jush si zëdhënësi i fushatës së Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore për t'ju komunikuar reagimin e strategut të fushatës së Partisë Demokratike zotit Kris Lasivita mbi montazhet e videove dhe fotove që ka bërë kryeministri Edi Rama, ku e krahasojnë atë me deputetin Vullnet Sina. Zoti Lasivita deklaron se video fake është fabrikuar nga fejku Edi Rama. Edi Rama është kaq i dëshpëruar për të shmangur debatin për 12 vitet e dështimeve të tij ekonomike para popullit shqiptar, sa i duhet të prodhoj dhe të bëjmë mbështetësit e tij të korruptuar të prodhojnë imitime me gjithë mend të dobta të tij. Kris Lasivita deklaron se është shumë herë më i zgjuar se ky që mbështet Edi Ramën, një kryeministër dështak dhe bandit. Familjet shqiptare kërkojnë zgjidhje reale për vështirësitë ekonomike me të cilat përballen. Kjo lloj sjellje e Ramës dhe njerëzve të tij është një tregues tjetër i asaj se vetëm doktor Berisha ka aftësinë dhe stabilitetin për të bërë këtë, për të zgjidhur problemet ekonomike të shqiptarëve. Ju faleminderit.